Gëzuar edhe ju. A mos ja fut një këtë se më ta bëjnë jeta shqep atë punë, s'di që kanë. No, sinqerisht me folë realitetin, më rrimë shtem të flasë dhe të më karë kesë. Ha, princesë. Bravo, si e rrehen. Mos fol ashtu, vlla, se nuk. Femna është qenie. No, e mio. Femna është qenie e dobët, o burrë, fizikisht, nuk ke që kapesh. Atë pra, i bje si me shku me rra një fmi në çerdhe. Te kopshti me shku me rra një 3-4 fmi, rra. Nuk kam shtu. Po nuk ka burrni. Ha, do me bo live edhe ti? Qa ka, kjo do me dalë, to thotë se diçka është, thotë kjo se s'e më len, e vetmja gjo se s'e më len me dalë, thotë diçka është. A diçka interesant. Jo, për zotin me mështet, unë s'kam nevojë mështet, ka familjen e vetë shok, po. Me mështet ekonomikisht e kështu mështeti. Për në ekonomi e kështu që të mundësi një moj. Sa zenabra, zot na ruaj, më ka më ka plas zemrën. Se për ato gjona tjera kanë hallet e veta me lete, shok se s'po zim hallet tjera, po s'di gjona. Hmm. A zenabra. Femnat e fëmija s'preken, po si ka prek as as hasmi kuptimin e fjalës, as shkjau si prek gra fëmijë. A dritë synin. Soldi. S'ke lek? Në që? Se ndjem edhe pak shumë. Në, në. Prit, të më edhe pak zonë, së E mo, po, qa bëhet si ja kalut? Kush ajo ka mallku, unë nuk kam të thonë se është vajzë e mirë, as nuk kam të thonë se është vajzë për të marrë shembull, as është vajzë fantastike, përkundrazi, ja plas Zoti sytë e ballit për gjona që bën. Okej, nuk kam të thonë asnjë sen se është, as nuk të thonë se është femër për të marrë shembull. Por, që të përdorë dhunë në 2025-ën kundrejt një femne, sidomos në grup, ajo është Degjenerimi më i madh që mundet me pas. Nuk di si me përshkru po. E të kuptu. Nuk e di se sa e të kuptu. Se nëse të thënë se Suada është njeri i mrekullueshëm, e ka sjellje të mirë, e ka bën mirë. Përkundrazi, e kam paragjyku sa e ka bën këtë edhe vazhdoj ta bëj për shembull. Nuk të them, nuk ja kam pa për hajr sjelljes saj kurrë. Po që të shkohet të përdoret dhunë një femën, sidomos në 2025-ën, po për zotin e madh është gabim. Nuk e di, nuk e di, o kon... Ku do më është dalë? Nëse... Nëse më se kanë jetën e vet njerëzit hallet e veta i kryejnë vetë punë. Unë nuk mund i bëhem krah kërkuj, thjesht i përkrahje morale, ekonomike, muj me dhënë, që ose ka nevojë. Jo që ose ka nevojë, do e jap. Po tjetër gjë, jo se ka, ka familjen e vet, ka vllazni, ka babë, ka familje, ku do, ka jetën e vet. S'po s'bëlate kur ku janë në shtëpi teme. Jo, nuk më sha, kërkush, s'kam se më më sha. Se unë s'shaj kërkën.